Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Me emrin e Allahut, paqja lavdërimi i Zotit, qoftë mbi vulën e pejgamberit Muhammedin alayhis salam. Jemi me temën e 26, qëndrueshmëria në fenë e Zotit. Duke thënë besimtari vetes tij, amantu billah, unë i kam besuar Zotit. Dhe në momentin që ai thotë vetes unë i kam besuar Zotit, do thotë që unë i përmbahem ligjeve dhe rregullave që Allahu subhanahu wa taala dhe i dërguari i tij ka vendosur për njerëzit. Allah thotë në Kur'anin Kerim, Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Ata të cilët thonë, ata të cilët me të vërtetë ata të cilët thanë, Zoti ynë është Allahu dhe pastaj qëndruan, u bënë qëndrueshëm në fenë e Zotit. Tatanazzala alehimul malaika, tatanazzalu alehimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu. Mbi ta zbresin melaiket e Allahut azza wa jall duke përgëzuar, mos u frikësoni, mos u mërzisni, Wabshiru bil xhenneti lleti kuntum tu'adun, dhe përgëzohuni me xhenetin e Zotit për të cilën ju premtua juve, i cili ju premtua juve. Pra në surën Fusilet. Në hadithin e Sufjan ibn Abdullah Thaqafi, Kal, kultu li Rasulillah, thot Sufjani i thash pejgamberit alayhi salatu wasallam, ja Rasulullah i dërguari i Zotit. Kul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ba'dak. Më thuaj një fjalë që unë pas saj nuk do të pyes askënd tjetër përveç teje. Tha, Kul amantu billahi thumma istaqim. I tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thuaj pra Sufjan, i kam besuar Allahut dhe pastaj qëndro. Ej istaqim ala tariqil at-tauhid, qëndro në rrugën e Zotit, në rrugën e Islamit, në rrugën e besimit, në rrugën e moralit, në rrugën e Profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra mos devijo majtas e djathtas, por je i qëndrueshëm në fenë e Zotit subhanahu wa taala, qofshin në kohë sfidash apo në kohë mirësish, pra ti qëndro fort në rrugën e Zotit subhanahu wa taala dhe adhuroje Zotin derisa t'ia dorëzosh shpirtin Allahut subhanahu wa taala. E lusim Allahun të na bëjë prej atyre njerëzve që qëndrojnë në rrugën e Tij. Assalamu alaikum wa rahmatullah.